Po. Çfarë do të flisni të date? Të date, do organizojmë njerëzit e njëri tjetrin. Jo, atë, të flasësh, të flasësh për date, për çuna. Të flasim për date, çuna, në përgjithësi. E mendova më shumë si pun Tinder, por real life. Kisha shumë siklet edhe po flisja vetëm që të thoja diçka dukshëm. Është video shumë e keqe. Po futa aty, po dridhesha, isha bashkë me një shoqe, po u futëm veç e veç. Edhe thash, "Okej, thjesht fol." Mbaj më vetëm Altin. Mbaj më vetëm Altin. Dhe erdhi aty, pash një gjë shumë të gjatë, që erdhi aty dhe më tha: "Më jep numrin." Më fal tash? Po na, do më thënë, ja tre vetave i ranë të fikët, ishte gjë shumë i vështirë. Do më thënë, unë thash, ndoshta nuk jam bërë që të vi këtu. Kisha ngecur dhe më merrte Dalina çdo ditë në zyrë, edhe më thonte: "O zemra, çka ka ndodhur me Sparkle-in tat?" Ku di unë, më ka ik. Edhe më erdhi prapë pasaj një mëngjes të bukur. U mërzita pak në fillim, se patëm një lëvizje që nuk isha më te goci dhe isha vetëm tek jami, po pasaj u riktheva prap në mënyrë të fuqishme, po kisha një kështu, kisha një periudhë kohe, kisha më mungonte pak sparkle, më iku fare, nuk shkëlqeja fare, kisha ngecur.